بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الله لما دور فالندرويم وتنبريتين ديم ذا فالك ركويم لفضات ذا بكيمة الله تشوف محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلة شوكة ذا تجزادة شنديك ان رغم تيرا دير ان دين فون تكسيموتا Të ndërua lëzër, përvazhdojmë edhe sot në ligjëratën e radhës dhe do të vazhdojmë atje ku kemi mbetë javën e kaluar të kajetët e surës e radhë. Kemi arritë ajeti nr. 17 i kapitullit e radhë, ku Allahu Xhallahu Ala në këtë kapitull ka sjellë një shembull. Kemi thënë se kjo është nga shembujt më të mrekullueshëm, më domethënës, dhe nga shembujt më të rëndësishëm që duhet t'i kushtojmë vëmendje, t'i kuptojmë drejt dhe gjithashtu të lexojmë shumë gjëra përmes këtij shembulli. Këti shembulli dietarët i kanë thënë shembulli i ujit dhe shembulli i zjarrit. Për shkak se Allahu xhallahu ala këtë ajet ka sjell shembullin për një çështje të caktuar duke e prezentuar këtë shembull përmes ujit edhe përmes zjarrit. Andi Allahu xhallahu ala thot: "Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha fahtamala as-saylu zabadan rabi'a." Kjo shembull i parë. "Wa mimma yuqiduna 'alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu." Edhe kjo shembull i dytë. Në shembull e parë, Allahu xhallahu xhalu thot se Allahu lëshon nga qielli shi. Pastaj luginat marrin varësisht nga madhësia prej këtij uji. Dhe ky uji pastaj bart me vete mbeturinat dhe shkumën që ka qenë në lugin. Domthonë se Allahu shembull e një luginë të thatë, të braktisur, që në te ka mbeturina, ka gjëra ndryshme, që jo rëllëherë kundërmojnë edhe erë të keqe, e Allahu e lëshën shion. Kër lëshën Allahu shion e madhë, atëre, kë luginë e thatë, shëndrot në lumë, dhe se shi i madhë, që Allahu shi të madhë. E ato, dhe më thonë, mbeturina të ndryshme tashmë nga fundrina e luginës ngritën mbi sipërfaqen e ujit. Dhe ky uji që ka ardhur me ngjallë këtë luginë dhe që ka ardhur si jetë për njerëzit i bartë të mbeturina derisa të hudhë i ashti. Dhe shembulli i dytë, shembulli i zjarrit. Do thotë ku xehe dhe më thonë dhe produkte ndryshme të nën tokës i ekspozohen këti zjarin nga gjitha anët dhe njerëzit dhe të futin në furrat ndryshme këto elemente për t'i pastruar dhe që pastaj të del nga presioni i zjarit të largohen mbeturinat e këtyre gurve dhe të del ari argjendi për stoli apo të dalin produkte tjera që njerës kanë dobi për tyre. Ndërsa e që largohet është një si kërës Allah tha zebe dënë mithlu, një si kërës e të uji është shkum, është në beturin që largohet. Pas Allah tha këdhali kja dribullahu në haqqa u elbatil. Kështu Allah e sidhë shambun e të vërtetës dhe të kotës fe emme zebe du fe jedhebu gjufan. Ndërsa se përket shkumës aja shkan e tretët. U emma ma jenë fa unas se jem ku të filardh, aja që i bëndo bi njerëzve, ajo mbetet në tokë,
Këdhali ki jëndër i bëllahu lëmthal, kështu Allahu i silë shambut për juve. Kemi tajtuar pak kuptimin e shambullit në takimin e kaluar dhe kemi thënë se pjesa e parë e shambullit që ka dhënë ujin, Allahu Gjallahu Ala përmes ujit silë shambullit në kuna shpalljes, e cila vije në zamra të thata, në zamra që janë mbushme në beturinë të ideve, mendimeve të ndryshme, të cilat realisht e rëndojnë zamrën, e vështirësojnë funksionimin e saj, e bëjnë që prej saj të dalë erë e keqe, tikin të mirat prej saj, e kur vjen pasaj shiu i shpalljes, do thotë e pastron këtë zemër, largon këto mbeturina, largon këto gjërat padobishme, largon këto vese, këto mendime, këto kuptime, që realisht janë kundërshtim me natyrën e njeriut, kjo uj i largon. Dhe kemi thënë se Allahu këto e ka përmen ujin në formën e pashuar, që nuk kupton se është në kuptim gjusor i bje, se është më i bëllëshëm. Andaj për ta pastru zemrën, nuk duhet mjaftuar me informata si përfacore, formale, duhet kuptimet të thella, dhe duhet shumë ujë me derë. Nga se kër ujë e përfi në lugin të tijë dhe në rrëzër, kemi thënë se në fazën e parë, shkon duke turbullu ujë, si pasoj e përzires me këto, beturina, e pasoj sa ma ti për ujë vërshën, shkon duke u këthjel ujë, nga si imbart beturinat, imbart, e pastaj, mbetet edhe, dhe më thonë, lugina e pastër, po adhe ujë që bjen pastaj i pëndotër. Përndaj, nuk duhet më mjaftu kur me dije, me ligjerata, me mësime, por duhet gjithmonë që të marim shumë, edhe atë që dim të marim vazhdimisht, e më slasë për atë që nuk e dim, nga se dhe që e dim, realisht shëndruat në një forcë që shtynë beturinet, shtynë veset, shtynë këqijat, për dalë jashtë a zemrës, nga se nuk e kanë vendin zemrë. Shka se bukër Allah e si në këtë shambullë. Dhe gjithashtu të Allah u Gjellewala të ndërroze, si kurse kemi thënë, të regonë se shpalja e vërteta është si kurse uje. Ndërsa ato që kundërshtojnë shpaljen, jenë beturina, të sa duhet më ulargu ato nga zemra besimtarit. Qoft të natyres e dilemave, të ndrysh me dilema që i shkaktojnë kokqarje besimtarit, dyshime caktuara në besim, apo edhe epshe që e pengojnë zbatimin e urit Allah të barë kjo e tala. Mund këtë dyshime njëri, pa mund këtë epshe. Këto epshe, në që fësë janë prezint në zemër, e vështirësojnë zbatimin e urnit, ose në kuptimin e vonimit, ose në kuptimin edhe të eliminimit të talë. Vje urnin nga Allahu Gjellë Gjellalu, e vënan, po kismet, e kom dërmen. Kej bje se, nuk ka ujtë mjaftushme, se po të kishte dijet mjaftushme, po të kishte goditet mjaftushme, do të nëzirëshin këto forcat destruktive të mrenshme të zemrë të epshe, që pengojnë dëpërtimin e shpallës të ujtë tek toka zemrës. Përndaj, shembulli i parë, shembulli i shpallës, shembulli i dijes, dhe shembulli i formimit. Dhe këtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i asaj që më ka dërguar Allahu mua, me të vërtetën, do të thë shembulli i juve që ju ofrohet kjo e vërtet, është sikur se shembulli një shiu të rrëmbyeshëm më të madh që bie në tokë. Kësh i bie një tokë që është, thët, në kije, tokë e pastër, që ka tokë e pastër, fe ka bilet il me, dhe nga pasërtia që ka, po dhe nga cilësia që ka kjo tokë, e pranën këta ujë, ka bilet il me. E kër e pranën këta ujë, kjo tokë, edhe vetë në gupët me këtë ujë, lërgën thëtësin, gjallërohet, po pastaj delë dhe për kësaj toke,
bimë të ndryshme, pëmë të ndryshme, perime të ndryshme, që ushqenë me të dhe njerëzit edhe kafshët. Do të thotë, këtu edhe i bëndë dobi vetës vetë, me pranimin e këti ujë, por edhe i bëndë dobi të tjerëve. Pas të këshi bjene në tokë tjetër, o minha e gjadib, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e gjadib tokë, do më honë që nuk është tokë pjellore, nuk e pranën ujtë. E qka banë? E mbanë ujtë. Nuk e pranën, nuk e thithë, nuk shkanë ujtë për të ishtë, si për faqës e sajë. Mirë pa dhe ke, ka një dobi. Pse? Se e mbanë ujtë. Shëndrojët ujtë nga qile që ka rarë në pusë, mushën pusët, rritën lumejtë, edhe që fa ndohë? Pinë ujtë për kësaj njerëzit, pinë ujtë për kësaj baktia, e kështë mëra. Dhe ka tukë e qëta asë nuk e pranën, e asë nuk e mbanë. Nënë si kurse këni po, guri, me rashi në guri. A e pranën? Jo. A del për guri diqka? Jo. Po e mbanë ujtë? Jo. Guri! Ka tukë shtu apëtën. Që tha pejgamberi s.a.s. Asë nuk përvite për veti, e asë nuk përvite kush për ty në vëllë. Këtu e në tri kategorit, e njerëzve kërshi shpallës a Allah Gjellë Gjellalu. Pikri si kurse ka sidhë këtë shambull Muhammedi sallallahu sallam, para këti shambull e rësirët shambull në Koran, që Allah Gjellalu e përmeni shambull në kësoj tokja. Dhe pasaj ka sidhë Allah shambull në zjarët, ku e merë një, në dhëtë, dzehet të nxirën nga tuka, dhe aja është e përzime me gurë, me dhejë, me elementin ndryshme të padobishme, po adhe me gurë të qmushëm. Për me endate dobishme nga jo dobishmja, për me nxirë shesh kvalitetin, qka për me bo? Me fut në zjarë. E pasaj në temperaturën e nalë të zjarit, dhejë është i pari që bje, nuk i qëndranë. Pasaj gurët, pasaj kja, pasaj diri sa, mbetet ari, pasaj argjenti, pasaj del, hekuri, pasaj del, përduje tjera, bakri, dhe njerët, Allah o tha, i ptigaj hiljetin, e u me ta, në kërkim të stolive, për të stolis, ose, begative dhe përfitimive tjera. Dërsa e që bijen nga guri, i qmushum, nga se nuk i rezistën zjarit, zebe dhe në mithlu. Allah o tha është bërlëg, mbeturin, shkum, si kurse të ujë. Edhe ja shka. E këtu kemi thënë se kuptimi i këti shemullë është se besimtari gjatjetës e ti i ekspozot sprovat nëshme që janë si kurse zjarri e djegin, nuk janë të leta. Mi po, a i qëndran edhe a i reziston dheri sa të kristalizot imani ti, të del në shesht cilësia e besimit e ti. Dhe bëhet pasaj margaritari qmushëm, i shtrejt. Nëse, sprovat e kanë pastru, sprovat e kanë formu e kështë mëra. Në Allah në gjellë ka përmenë të nërëvezër në kodë dhe këshambull se ardhja shpalljes si uji përfshin tash lugina, fusha ndryshme dhe se cila për tyre varsish nga madhësia merë. Ndë njerëzit varsish nga madhësia zemrat të tyre. Dikush ka zamër të madhe, jo në kuptim të madhësisë organike, zamër të madhe, jo kështu, po zamër të madhe në kuptim të mundësisë me apranu të vërtetër. Në zënë shumë ta, në zënë dhije shumë ta, nuk në gopët dhije. Dikush me njerë në gopët, dy kafshalat angijet atëm, me dhije. Një dërës në mujtë, balë e kapëtën. Andaj du me përnu në zjerimin e zamërave, për të pranu gjithë më shumë, më shumë. Që në fazat caktume të nëzër, në fazat caktuara, njëri ju me mjaftu me pak nuk është qëtësuse, me nëndësishme e pranu. Mirë po, me qenë kjo sasi e vazhdushme, kaq është qëtësuse. Du të me shku duke u rritë, duke rritë vazhdimisht intenzitetin dhe sasin e pranimit të këti ujë në zamra tona dhe përfitimit për ti. Në kjo është e që jasin Allah Gjellora këtë shambull. Dhe Allah u pas të i thot, këdhali ki jadribu Allah al-haqqa wal-batil. Këtu kemi meti. Në kemi thonë në takim në kaluar, se kemi spjeguar vetëm, dhe më thonë,
shembullin e sjellur në aspektin kuptimor, çfar kuptimi ka. Dhe tash sot do të flasim edhe për mesazhet e këtij shembulli dhe funksionimin e këtij shembulli në jetën e përditshme. Do të si ta jetësojmë na këtë shembull. Se Allah ka si shembull në ujë, për nësë kjenë aty në dorë kur gjë. Allah e shënë ujë, sa të dënaj vetë. Ujë pasaj bartë, me drynjat, është procesi ujët. Na si me jetësu këtë shembull në do të përditshme. E kjo është e që ka duhet të mirë e misat me të avtë. Fëllimisht të ndërëdhëzër, udhëzimi i parë për jetësimin e këti shembulli është aja që kemi përmendu një fillim të sërës të rratë dhe kemi aludu në disa ligjerata, mirë po është jetësimi dëmërzdoshëm, a ne duhet të përmendu një vazhdimisht. Përfitimin nga fenomenet e ndryshme natyrore, nga dukurit e ndryshme, kur bjen shi, ose kur bje murmurime, ose kur pëlqet qilin nga bubullime, ose kur ndodhë thermeti, qëfar dole dukurije që ndodhë? Ne duhet që ta ledzojmë si një mesaj, ta marim si një mesim, që Allah po në jepë dhe për mes librit e ti të krijuar. Nga se dy libre i kemi, një libër i shpallur fjallë Allahut, e që është Kurani, dhe një libër i krijuar i hapur që është natyra, edhe është libër. A ne sikur që lezën Kurani argumente, mërmësime, sikur që e dëgjën ligjeratë mërmësime, mërmësime dhe nga libri i hapur natyres. Këshure për shambull, sikur se Allahu gjellë leurën Kurani të nëvezë nëzër. E sidhë shambull e rinjallës me natyren. Tuk e thapë, tuk e shkret, e vdekur, si dhe Allah u shion. Në pasaj shion qëfar përnë? Tuk, ajo tuk në gjallet, gjelbrohet, thua se ka qenë gjithë mund e tilë. Allah u thotë, kështu i rinë gjallim të vdekurit. I një të vdekur, realisht në tuk, të tretur, të praktisur, në shumë shi. Dhe do të bjene dhe shi, ama shi, tjetër shi, ose kë, që pastaj, nga vorezat, dali njerëzdo. Nësër është tukën e thatë, pastaj rinjallërim në tukës, kujtaj rinjalljen. Sër është, se kështë kemi thënë, e dëgjën, murmurimin, aja ka një mesaj. Mesajin e mëdhënimit të Allah Gjellewala dhe vrejtis në njerëzve për fjalet, mendimet e këqia që i ka për Allah Gjellewala. E kështë më ratë, është mesaj. A ne i për atë së këna mundësina, ta jetësojmë, përfitimin nga këto dukuri, për atë që edhe ushqiet zemra jonë dhe rritet. Për atë që ne këto dukuri i lezojmë si të zakonshme, apo së po themi lezojmë, i tretojmë si të zakonshme, apo edhe farë nuk ishojmë, për atë që kaplojmë nga gafleti që është vdekje zemrës. Ne mundoni gjithë që ka me ndirë nga argumente Allah Gjellewa që i sjellë, në ndryshimin e natës edhe ditës, në ndryshimin e stinëve, në ndryshimin e gjendjeve. Dhe qëte që mund të përmanim këtë të nërëzër është Allahu Gjellë Gjellalu ka sjell shambullin e ujit edhe shambullin e zjarit. Pse ka sjell këtë shambull? A ka qëllim? Qështë mesajë i kësaj? Këdhalik jadribullahu l-haqqa wal-batil. Kështu Allah e sjell shembull e të vërtetës dhe të kotës. Do të thonë, në shembullin e parë kemi proces. Dhe në shembullin e dytë kemi proces. Në shembullin e parë procesi është rënja e shiut, mbushja e lugineve dhe bartja e mbeturinave. Cila është e vërteta dhe cila është e kota në këtë proces? E vërteta është uji. Apo? Ndërse e kota është shkuma dhe aja e mbetura, e pavlefshme. Që është ka Allah e si lafën? Andaj të ndërëzër, Allah për në thotë se e vërteta
E vërteta është me pesh. E vërteta është e rëndësishme. Edhe pse, në momentet caktuara, si proces i dëbimit, e kuptot? Si proces i dëbimit dhe i demaskimit, mund të jetë për periudhë caktuara e kota mbi të vërtetën. Mund të jetë dilema mbi bindjen. Mund të jetë epshi mbi besimin. Mund të jetë kështu. Ama procesi dëbimit është duke bart uji. Nuk mund të ketë asnjëherë e pavërteta, mashtrimi, e kota. Nuk mund të ketë rënjë. Nuk mund të ketë, nuk është qëndrueshme. Nuk është stabile. Sikur se Allahu xhallahu ala si shembull në fjalën e vërtetë. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba. A ke parë të si e sill Allahu shembullin e fjalës së mirë? La ilaha illallah. Sikur se një trung i mirë, asluha thabit. Rënit i ka thellë në tokë, dhe thërë uha fisema e dekët i ka të shuarën e qilë. E dukshme, apo stabile, e qëndrushme. E kështë më rrëmë. Përëndaj, e vërtetë është e cila ka peshë. Dhe Allahu Gjellë Ola, kur jazbiti pejgamberit sallallahu alai sallam, ajetë e para tha, inna se nulqi alejke, kaulen thekila. Një ty këne me të zbiti një fjallë që ka peshë. Andaj të nërëzër, kur dikush ka me bartë peshë, ke pa tash ngarat, e ndryshme tash olimpike, lëllëshme, ata që ka me bartë pesha, trona, për me mujtë me bartë një peshë tronë, që ka du të me bartë? Do të pasë pregatitje fizike për këtë puna, po. A ka mundë si njëri cili për shambull, ka konstruktë dopt fizik me bart pesha për 1200 kg. Nuk është e mundshme ato. Nuk është e mundshme. Duhet më ushtru, me fillu mas pari me pa kilogram, 10, 15, 20, vazhdimësi, tani, ndikur, fillon me bart pesha të rona. Edhe këtë në dhërë, shpallja ka pesh, për më mund me bajtë si përësi, duhet trenimet vazhdushme, me trenim zemrën, me rujt zemrën nga gjithçka që e dopson. Një dhe vëllojtë në vëzër, si kurse me një shemë nga dënjoja, thash, Allah si të shemë një ujit e, si të shemë në dëshmë të njerëzve. Ata që dojnë me bartë peshë atë rona, do e pasë konstrukt fizik të fuqishëm, me pasë, dhe më thonë, formim muskuloz të fuqishëm, krahës ushtrimeve, për shka kujdes në të ala? Për ushqimin që pohojnë. Apo? Nga nëse nuk kujdes për ushqimin, unë hanë ushqim dëpt, të dëmshëm, edhe ushqimit pas e mund me kjenë, ju efikas aftë. Ndë e aj që dënë zemër të fuqishme, stabile, qëndrushme, me bëjë shpallin, duhet nuk kujdes. Si kurse ka dhe Ibn Qayyim rahimullah, nga katër gjëra kryesore më kujdesëm. Nga se këto katër gjëra e dopsojnë zemrën, ushqimi i tepërt, pastaj shikimi i tepërt. Shikoj të ndërrozë, nuk e dopson zemrën veç shikimin haram. Kjo gjithsesi, mirë po edhe shikimi atje ku nuk i sill zemrës përfitime, sa për kurreshtje, sa për interesant diçka, edhe të primin këtë, edhe pëson zemrën. Ata nuk qurë gjithë qka, nuk humë ngonë në eksplorim të pafërit shumë, jo produktiv, në faqë që ndryshme, edhe pëse ndryshme, asë ka haram aty. A më veç që është tjeshtë, jo produktive, erun zemrën. Shikimi i tepër. Pasen nga to që e prish zemrën, edhe pëson zemrën, të nërëzë është arëktimi i tepërt. Arëktimi i tepërt. Do më honë dëfërimi, lojët e tepërta, të shëmëta. Njëni ka në ujnë nga një për to, sa për të marë vetën. Imi njerës, kemi në ujnë ka pak, po, por jo me kone tepërt.
Shkojnë qëfar ta pejgamberin sasëm të mëzëm. Iyyaka wa kathrat ad-dahik. Ruaj nga të qeshurit e tepërt. Fa inna kathrat ad-dahik tumitu al-qalb. Nga se qeshja e tepërt e vdes zemrën. Qeshja e tepërt, hajgarja e tepërt e vdes zemrën. Është kjo zemër e ndihshme. Duhet me rujt. Duhet me trajnu që është duhet. Por krahas të imit me rujt nga këta faktor që e dobësojnë. Nga se nuk mund të abartë pastaj këtë shpallje. Edhe zvogluhet, edhe dobësohet. E neve nga duhet që të rritet edhe të forcohet. Neve këna duhet, një dhe kunder ta. E po për të rrit e për të forcu, duhet me marrë të masa. Se së të penirë du të këtë me bomë? Nga ato që e dobësojnë zemrën të ndërëzër, tash e dobësimi është edhe të kurja, edhe dobësimi. Të dyja t'i ko, a zvëglan, është edhe gjumi i tepërt. Gjumi i tepërt. Pastaj, shëqërimi me i tepërt, me zveti. Nga se njerë që të rrënë me ta janë kategori. Kategori. Varsisht nga nevoja që ko zemra për dikon, rrën me ta. Jo varsisht sa ko nevoj epshi për dikon, po zemra për të ushqy, për dije, për këshil, për porosi, rrën me ta. E mas shumë ti në këtë proces të shoqërimit, kenu i moshë shumë e kon, me Allah në gjithë gjerë njëtë. E gjatë ditët të ndërëzër, sa je në shëqni me Zotin? Më vetëmu më Allah në Gjellë Gjellë hu, me meditu për gjendjen të anja, të më shmëkuan mes të njerëzve, fizikisht, po ti mëndresht ti e dikun tjetërë. Nëse vesë nuk japët mundësia për izolim të caktuar. Dhe kemë për mesë, kemë nëvoj për izolimet ko paskoshme, ditore, javore, mujore, kështë në ramë. Kështë pejgamberi nuk ka pas izolim vjetor i tikafit, e ka pas izolim e tjera, dhikri masabahot e dhikri i akshamet e, këtuin lërejsh shështim më langë gjëllë e vana. E që sështë i duhet me pas kohrat e tila kur, shështohet më langë gjëllë e vana. Edhe në shështërim më langë të ndihesh, mas miri. Sa ma këndë shumë ndihesh në shështim më langë, aq më te për, do në zemrë ashtë, në rrugën e duhur. Në pej të reguzve, se zemra është duke funksionu mirë. Edhe po zjerohet, edhe po forcohet është, një pej të reguzve është, si pëndihesh kërje me Allah në vetë. Si pëndihesh. Ka thënë Ibn Qayyim rahimullah, po shumë djetarë tjerë kanë thënë. Ka nga njerëzit që, kur është me Allahun, ndihet rahat edhe në shoqëri të madhe. Ndërso kërë mes të njerëzve, ndihet i vetëmuar. E ka e kondër ta. Njeri kërë është vetë, ndihet i vetëmuar, ose hi, njeri kërë me përshëshni. Mirë po jo gjithmon kërë je vetë, je i vetëmuar. Edhe jo gjithmon kërë je në shëqri dikujt, je i shëqruar, jo gjithmon. Varsish nga shëqria dhe nga ndaja që e kime dikën. Par në dhe kjo nga jetësimet e këtja jeti, që kërkon zgjerimin e zemrës dhe kërkon qëfarë. Në thellimin që sa ma thell, sa ma te për të zen nga kjo shpallë dhe nga kjo ujë. Kur Allah përmen gjithë që të nërrua vëzër, vërtetën si shembul, e përmesoj, e përmen tash ujën, kemi thënëte se ujë në esencë është i pastër. Apo? Nëse Allah u gjellë dhe thotë, e zbresim nga qëli me në tahura, ujtë e pastër, ajnë nga qëli bjen i pastër, e pse pastaj turbulohet, si pasu e pluhurit që e prek, ose e dhejot, ose ka të këtë që ka detër është, a më në esencë është i pastër, në regull. Ujtë është i pastër, sa më afer burimit, apo, sa më afer burimit, edhe vërtet o qështu, sa më afer burimit, në e pasër është. Sa ma ti për kalën në përdur, ka mëzë të një losët. Përëndaj, që kanë së bukër e ka se lo shambullin e
të vërtetë çdo kërkuar. Ta kërkojmë gjithmonë sa më afër burimit, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kanë thonë sahabët, kanë thonë tabiin, kanë thonë ata. Edhe dietarët që janë referuar kuptimeve të tilla dhe kanë thonë në emrat e tyre. Mirë, po shkputja e njerëzve nga këto kohra të arta, nga ky burim dhe tendenza për me e kuptu disi vetë vetiu, njërë të pavarën të vërtetën, pa u konsultu me burimin, zakonisht në asil një të vërtetët turbulume. Në asil një vërtetët turbulume. Nga se kohërat të turbulojnë, situatët të turbulojnë, atje ka qenë pasërtia. Atje ka qenë pasërtia. Për këtë arsye, edhe Ibn Abbas i radhiyallahu ta'ala nuk ka thënë, se para se me ndodhë sprova, Othmani rëdhjën kër është vra, janë përzi munafikat, hipokritet, janë përzi në sistem të interpretimit të fes. E para se me ndodhë kja, thët Ibn Abbasi, këna morë lëshëm, ka se kanë qenë shok të pejgamber, ka sa, falemme waka atil fitne, kër ndodhë turbulimi, qëfar bënim? Kush do që na thënë të diqka përfej, thënim, se mulena rijaleku. Ne e përmeni për kujtë e këni marrë, thënë, bërimi. Apo, bërimi, ku ke marrë këtë? Kusht ka thonë kështu? Kusht ka mësu kështu? Nga se të në vëzër, është shumë e rëndësishme bërimi, referenca, për kujtë për merë, kush për të mësën, kush mësu së jetë, kush për thëtë qështu qështu për thushti, kush ka thonë qështu, shumë është e rëndësishme. Shumë është e rëndësishme. Andaj nga jetësimi këtë është, në më thonë, preokupimi i besimtarit për burimin, për referencen, për pastërtin, ku do shmërin, sa më ofër, aq më i pastër, aq më i këndshëm, aq më i ushqyshëm, e tjera. Edhe të këqështja e shemë të zjarit, këdhalik jadri bëllahu l-haqqa wa l-batil, kështu Allah e s'il, shambullin e dëvërdetës dhe të pavërdetës. Me qka s'il Allah ti këtë shambull? Me uje kuptuam, po edhe me, edhe me zjarë. Zjarit e, në rëzër, zjarit, digë, mund bën shkatrime, por është edhe shumë i dëbëshëm, shumë i nevejshëm. Varë si qyshe, qyshe përdora, pëtër. Varë si qyshe përdora. Nëse njëri i kupton sprova si pastrim nga Allahu te bareke ve teala, din me reagu kashë tyre si duhet, ky zjarr i bëhet ngrohje, apo, dhe i bëhet shkundje. Po ai që dën me e kuptu këtë ndryshe, i bëhet Allahu djegje dhe dëmtim. Kjo vlen edhe për sprovat, por po du më fokusu kryesisht edhe tek e vërteta. Ka dikush të vërtetën, me te dikush ngrohet, e me te dikush djegët. Një të e vërtet. A ka mundësi? Po ndodhë, ka mundësi. Nga se nuk dim ku me e përdorë. Nëse të nërodhë, të nërodhë, e ndezim i zjarë, për shambull dikun, ku është veni sigurët, në shporat nëse dhe zjarën. A është veni duhur me ndezë zjarën këto? A është veni duhur? Po, e ndezë zjarën, e mbyllë derën, ngrohësh, pjekë mi te, zinë mi te, pa problema përto. Pse? Po në vend duhur është. Njëtin zjarë, njëtin zjarë, me të njëtin njëtë, njëti i mirë, më ngrohë, njëti i mirë, dhe më thonë, me zimit, njëti qëllim, njëti të dru, njëti të shkreps, këtë njëti, veç një sandalan, veni, e vezëm që të apëtëm. A rrje qëllimi? Jo që nuk a rrjet, po bëjmë dëm, e kallëm gjami. Po që a ka ndru, i njëti zjarëm, ti në shpe që shtuja bone, pëse më? Pa ndaj të mërë dhe ka rrdi kushimar dhe argumente, e mëse një shtik të ku duhet të, i si e ka. Sa, a ka thonë Allah, sahi, po ka thonë për këtu, s'ka thonë për këtu. A ka thonë pejgamberi e sasë, po ka thonë sahi, po ka thonë për këtë, s'ka thonë për atë. Për ndaj, qështë është më rëndësi të nërët të ke vërteta, burimi është më rëndësi edhe vendi dhe destinimi. Shumë rëndësishme.
nga se njëri ka mundësi shumë keq. Do më thonë në ra, nështë ta viktim e manipulimit të nëshme në emër të përdurimit të argumenteve. Qësë kam përdur, këvarigjet. Ta kam pas argumente. Nuk është devimi i këvarigjet munges të argumenteve. Po munges të kuptimit dhe përdurimit të argumenteve. Andaj edhe, e kanë kontestu vendimin e Aliut, radiallahu ta'ala anhu, nëse s'kanë ditë ku me qitë venet, nuk dhjetë. Andaj edhe, ki po shenët e piksimit, sanë më rëndësia, një fjallë, apo nga dëshirore e bën pyjtëse, nga pyjtëse e bën dëftore, në kuptimin, që të shkone janë, që të fjallë janë, po qëka e ka du, shenët e piksimit, ashtë më rëndësia, po, nësë qenë ka veç fjallë e rëndësishme, kërë fjallë në dëshirë dhe kushtë, intonacioni, një fjallë e thumë e zotë qetë, ka kuptim të tërë, e rritë zonin, e nërën kuptimin, apo, pëndaj, nuk duhet më mjaftu e që më aspikin tekstual, unë e kom argumentin, jo, dhe më shqipu e ka venin këtu, e ka shenë i piksimit këtë, e ka thonë pejgamberin në mënyrë të qudetshme, apo në mënyrë dëftore, në qëfar mënyrë ka të regu pejgamberin, alesës, kejtë të këtë sanë që djetartë i ka drejtuar. E shqipu për shamë dhe që Kurani, a dinë së shkjence i ka, së shkjence i ka, pse i ka gjitha këtu shkjence Kurani, gjitha këtu i shërbejnë kuptimit të jetit, këveq për shtërë, asë një rëndë se kanë tjetër, veq me në kupë, me në tërgu, qysh me kupë të jetinë. Shkenca e shkaqëve të zbritjes. Shkenca e nasi këmënsu, dërëgimit të jetëve, a është ajtë dërëgumë, nuk e dërëgumë. Ma dje, shkenca e piksimin, kur anë është, komunal, kur e vazhdu. Ma nëndësio shumë, ganire më spajtimi ulemave është sa nëse nalë është i tu, që të kuptim e ka. Jo, zban më nalë të, vazhdoj e tu, ti e ka këtë kuptim. Edhe pikën kur anë jepë në kuptim. Që ta në kurani ndëshko një ka eret kalzonë aty, më, zban më vazhdu. Duhet më nalë patirë se e ndërën kuptimin. E ndalu më vazhdu. Nga se e ndërën kuptimin. Duhet më nalë. Pa jetë o krejtë, po është duhet më ditë ku më nalë. E rëndësishme, këtë jo këtë më rëndësi. Prandaj, nuk është e mjaftushme, unë dikush, unë e kom ajetin, unë e kom hadithin, e lexova hadithin, e vërtet, po janë një varg faktorësh tjerë, njetësh, shkencash, që djetarët i kanë zirë nga qëtu burime, për me lecu kuptimin, apëtë, me lecu kuptimin. E aj që nuk i ka këtu, Allah përdo të djegët, a shamli i zjarit për të vërtetin, po, që kjo zjarë, ta djegë gjamin, që kjo zjarë, ta nëzirë shtëpin, i njëti zjarë, njëti adrujt, njëti ashkrebs. A më dhe që ke ujsh venin ku ke dhezë, dhe që ka qëpë, ku që më shumë? E mos flasë, mos flasë, me shkutin e po me benzinit e tja, mërësh, edhe që aty me dhe zjarë në thënë. Në paron që ka bota aty, apë. Edhe në fundë me thonë, që ka bona? Pse, a e dhezë dhe ti zjarën? Për e kumë dhezë në lajë, për e kumë dhezë shparat, jo në punë benzinit. A për kumë tani? A vjen di kushtët, hoqë, që ta di dhe thejo me kalume? Për e thash, për e thash, për që tu? A e kumëtove? Për dhe e vërteta nuk është kryek put e ndëllidhër është me aspektin tekstual. Po me kuptimin e tekstit, me mjetit e të parve, me burimin. Burimi është më rëndësi shumë, por edhe kuptimi. Kuptimi fjallë e sahabëve, kuptimi fjallë e ulemave. Pse ka unë këtë fjallë, pse në këtë ku, a është për çdo ku. Krejt të ulemat i kam pasë parasysh. Injurimi qëfar dhe faktori, në njërën e të vërtetës, e shëmëtën të vërtetën. Dhe e dëmëtën procesin e pranimit të vërtetës në zemërët, e dëmëtën, si proces dëmëtot. Andaj është më nëci të mërë dhe zemë, i pasë për gjithë të sana. E pasaj që ka thë vërë të barë këtëllë. Shikani të mërë dhe zemë, një shkëputje të shkutër. Po silë Allah shamën e ujët, po silë Allah u gjellë a shamën e zjarët. Pastaj për e bën një ndërhyrje si në shkëputje. Këdhali ke jadhe në bëllahu lë haqqa wal batil. Kështu Allahu ja usilë shamën e dëvërtetet, pavërtetet, fe emme zebedu fe edhe bu gjufean. E se përkes shkumës, aja shkën e tretet. Që kjo pjesë e shkumës, a është doshë më trejtu të shamën apo të shkumë? Që tjo dojnë më trejtu? Apo për cilë një rrjetë në jetëve?
Shikoni Allah që ka thot. Ai ka zbrit nga qilli uj. Pasaj luginat kanë marrë bashkë nga mansia. Fahtemele sejlu zebeden rabia. Edhe ky vërshim, ky ujit, ka marrë me veti zebeden rabia. Zebed, këtë shkum, këtë mbeturin e ka marrë me veti krejt. A, përmeni mbeturinën. Të shamëni i zjarit, Allah tha. Zebedun mithlu. Edhe atë që zjarit, edhe atë që zjarit e shkum, edhe aja është që është shkum, edhe aja është ashtu mbeturin. Që tu tash e korjen, fëhen me zebedu, e soj për këtë shkumës, fëjedh hebu gjufen, tretet. A është kërrija dhe që të marrë, po. E Allah në gjithë leo ala, epilogën përfundimtar të shkumës, e ka shtuj pak ma vonë. Dhe mes procesit, apo kuptani, procesit dhe epilogut, e ka sjellë mesajin. Kështu Allah e sjellë shembullin e të vërtetit për vërtetit. Disa opinione kanë zinë dobi interesant, kanë thonë. Pse ka vënu Allahu epilogën nga procesit? Pse ka ndërhyjnë proces? Pse ka vënu? Për me atërëgu se ato që se kanë fillim. Se mbetja e shkumës mbi ujë, mbetja e ujë të turbullt, është proces që mundet me zgatë. Mund me ndërhyjnë të gjithat caktuara. Por kjo nuk e ndryshon realitetin. Se kjo është shkuma e kjo është ujë i realt. Apo? Ande mund këtë kohë të caktuara, kur e vërteta mund tjetë të hjezuar, e heshtur, jo e dukshme, e tjetët jetë me ekspozuar, me e fuqishme, mund tjetë kështu, edhe mund dëvënohet si proces. Pa më sabit ti, kjo nuk e ndonë vërtetën, kjo nuk e ndonë realitetën. Mbetet regulli, se e vërteta është ujë e tjilat janë, bujashka e mbeturinja që i ban ujë. Kjo është. Andaj të vëzën ka herë njerëzit, nga vënesa e përfundimit të procesit, fillojnë me kalu në dyshim. E kuptot? Punon me halal, e ajnë me haramit sa uhi fitan më shumë. O të e subhanë. O pa të hajdi zgatë, të mënu që, mas tre muaj, mas zgatë, që se qenë Allah me njere, shumë me fitu e për. Nuk e qenë. E sa ma shumë dëvonohet, sa ma te për dëvonohet, apo, vjelje e fryteve, fillon njeri me u plokshtu, fillon mu lodhë. E Allah po jetë mos u lodhë, se mbete që është kompremtu, ama po vonohet për arsujet saktuar. Për dhe mos u lodhë, se kurse Allah u gjellë ure i tha, edhe sahabëve edhe pejgamberi e sëmë qafa walakin me kum kaumun të stajgjilun po gutëni, mosu gutë Muhammed e sëmë qafa tha ju stegjabu li ehadikum malem e stajgjil Allahu i përgjigjet lutjes ati që lutet nëse nuk ngutet i than e qysh ngutet ja Rasulullah që që i bjenë më gutë ndoa, a me më gutë, o zotë, shpejt me funa, që ka i bjenë më gutë? Jo, më gutë ndoa bjenë me thonë, dhe autu, fele më së të gjemli, u luta, Allah osë më përgjithë së po lutë në më heqë. Mosë gutë se përgjithë këmë artë ka përmtu, vënesa ka urëci. Për ndaj ka futë këtu, mes procesit dhe epilogët, një informat që e vënon pak epilogën me treguse. Mbetet e vërtetë e vërtetë, mbetet e fuqishme, stabile e qëndrueshme, mbetet me peshë, e kota mbetet e kotë, mbetet e pavlashme, mund tjetë ka e për mi, po është proces të bartjes, pritë pak bosabë. Nësë më shtratë. E pasë e lo tha, fë emme zëbedu, për edhe hebu gjufen, e kota, të mon, dilemat, vëzvese që i ka individi, ato shkojnë, nga si jenë të shkojnë ato, veç, mosh e mirë lumin e shpalljes, mosh e mirë. Wa emma, si kusha Allah tha, në kërën, wa emma ma jenë fë unë mes, fë jemë kothu fil ardhë. Ajo që i bënd dobi njerëzë, ajo më vetën në tokë. Të ndërëzër, prej kur ka arë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, prej kur ka arë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, deri sot, sa ka pas procka që kanë dashë me hymë këtë uje me ndotë? Shumë ka pasë.
Edhe sot ka, apo, sa ka pas frimat caktuarat që kanë dash me endu orientimin e kahjes së këti lumi, sa ka pas? Shumë ka pas. Kanë shku ato, janë treta ato, kanë arë tjera është e vërtet, sa proces. Mirë po, lumi ka vazhdu, e uji ka ecë, ka metë fjallë Allah Gjellë Gjellë në kohë. Nëse e që i bëndu bi njerëzve, që i jënë betet. Andaj mesajë i kësaj, jetësimi i kësaj që ka është, mas pari premtimi Allahu te bareku teala, se rjedhe e lumit të shpallës e ka marrë kahjen e vetë, e ka marrë orientimin e vetë, se Zoti e ka nisë qështu. Ska me nalë kërkush, e asë ska me nuk kahjen kërkush. Për pjekje të vazhdojnë, normal, mirë po, gjithmonë me epilog të njëjtë, barabartë, fe emme zebedu, fe edhe bu gjufen. Aja që shkum, jetë shkum, tretet e, nuk jetë. Mund tjetë një kodë saktur me mi ta si shkum, po shkon duke o tretë. Dhe e dyta që e merë për i kësajtë si besimtar është se, në këtë proces të ujit, në këtë proces të zjarët, në këtë proces të bartjes së mbeturinëve, cili jeti në këtë proces? Unë jeti, cili jeti? A jemi shkuma? Apo jemi ujit? Aje që e lehtësan rjedhën e ujët, apo je që aj, Allah në rrujt, e pengon rjedhën ujët. Cëllë je në këtë proces? Dije se aje që e bën ti, nëse i bën dobi njerëzve, ka me metë. Nëse i bën dobi njerëzve, s'ka hajrë për isoj, ka me shkuat. Aje që i bën dobi njerëzve, Allah o thëtë që ja ka me metë. Ka mbetë Kurani, kanë betë hadithë të pejgamberit sallallahu sallam, kanë betë fjallë të ulemave, e ndë, së të cikur se mi pa thonë dje, nga si janë dëbeshme. Tjerat kanë shkuat, ka shumë thënje, ka shumë fraksione, ka shumë sekte, ndryshme që kanë dalë gjatë historisë, janë tretë, kanë shku, dalin tjetë është dhe vërtetë, se është proces, mirë po për kundër daljeve, për pjekjeve, lumi po vazhdojnë me jesë, lërë shumë edhe fuqishëm apëton. Andaj, sa kanë të du me e shëmtu figurë në pejgamberi sëmë? Ku kanë shku ata? E ku ka me të pejgamberi sëllë Allah sëllëm? Sa ka pas për pjekje me i devju hadithet e pejgamberi sëmë? Edhe sa të vazhdojt me i devju hadithet e pejgamberi sëmë? Kejtu përbjek kanë me shku? Me këtë përgëzim hynor, mirë po, kjo është premtimi Allahot, nga sëllat i fuqeshëm. Ama ka shikti premtimi në të më shku se, na cilë t ku bëm pjesë në këtë proces? Ku je ti nga kështë vëllim? A je lehtësus, a je vërtërsus? A je qërësus, a mje gullus? Cili je ti? A hap rrug, a mbyll rrug? A mundësën njerëzë të bëhet e qartë e vërteta, apo realisht jo bëm të pa qartë vërtet? Në që fakt, ku bëm pjesë na? Qëkërëta, qëka Allah në mësën? Edhe dije se, Allahu për latë, ka me metë e vërteta. Nëse kjo është përëtimi Allahu, ka mu tretë, kjo s'po flasëve që kuptim tjashtëm, e kime cikë në desë në kaluar. Fëllën nga vetvetja, fëllën nga vetvetja. Sa ka dilemë nga njëre, sa ka që janë ko njërë, kam vezvese, kam vezvese. Ka njërë si kam premeni epsë aktum, sëmë peluhet, s'po ka mundësi. Qëka i themi? Aja që të bëndë dobi ka me metë, kjo shka në që basabër. Largojmë këtu, këtu jemë përpjekje, këtu jemë procese, të vazhdushme, të pandashme, shkojmë këtu. Dhe që le udhën e të binë, që le udhën e të shkojmë, dhe ti barë shpallë, dhe ti gjumë, për te i bregut, për te i shtratit, për te i luginës. A më momentin kër ne e faktorizojmë dilemën, kër ne e faktorizojmë epshin, e bëjmë vendimtar vendimet tona, ne kemi përmbysë rolet pastaj. Ne kemi përmbysë rolet, apo? Nga se faktor në orientimin e jetës tonë, kush do të me qenë? Shpallja, jo dilema. Dituria, jo epshi. Prandaj du me ditë, kush të orientonë ty? Dhe kjo është nga jetësimet e këtë jeti. Nga se aja që bëndëbi, Allah po thotë, përpjekja jote e vazhdushme, rezistenca jote, që të pastrohet uji, që të largohen turbulinat, faktorët turbulus të largohen, që
që pastaj rjedh shumë, të jenë informata e të kalën rjedh shumë e bukur e pastër, largohen këtu, këtu nga cmime largohen, mirë po, kërkon pak sabër, kërkon pak ko, kërkon pak ma shumë ujë, ma shumë dije, ma shumë sime, ma shumë ligjërata, donë pak se, ka njerë nështë ta, ajo pengjes është me madhe se force e ujtë, donë ma shumë ujë, ka pa një pengjes në tokë që është për shambull, me një kofë të vogël veç e gjuna e është largot, me do duhet ato të zërfikseve për me largusë, farë duhet, s'ka gale, për dërë e mjetë me durë, ka shi dilemës, e largën me lejnë allatë me në mundën. Ma përdojrët së nduhet. Dhe aja që bëndë bi, që aja këmë e mesi, kërsa Allah Gjellera përmenja. Dhe Allah o thënë Kuran në fund, këdhali ki jadër i bollahu le më thalë, kështu Allah u jasjel shembo t'juve. Andaj të në rëzër në fund të këtja jeti, krasë kësaj qërësia dhe kësaj bukurit të këti shembole, neve në del, edhe halama qartës, kujdesi Allah për neve. Si në jasjel shembo me uj, e me zjernë, e atje me tjera, pse këtu shembuj? Që vazhdimisht ju bëhet e qartë juve e vërteta. Vazhdimisht ju bëhet e qartë juve rruga e duhur. Vazhdimisht ju qartësot juve. Pa e këj kujdesi Allahot për ty. Këtu shembuj të vazhdojmë që Allahot për të sjellë. Krahas jetësimeve që i përmena. Dere me tani, kja që i përmena. Krahasaj, për mbyllje e kësaj është që në ashtu dëshnija për Allah në gjenivalin. Shikoni këtë begati, këtë dhunti hinore, të vazhdushme nga Allah Gjellera për kanë, për neve, apë kuptën të vërtetën, që të abisë semën e ujtë, apë kuptën të ashtë dhe zjarën, apë kuptën këtë, kë kujdes ka që i madhe Allah për ty, do të me lëvi zemra, do të me lëvi zemra, edhe do të me shtu përgjësin, edhe do të me lëvi ndërgjegjen, edhe do të me mbush zemrën, edhe dashnin dhe Allahot, edhe mbindjen të. Përndaj, gjitha të shambër të nërëve vëzër, i ka si Allah Gjellera dhe ka tërgu pësa Allah i ka si. Përndaj, neve në mbetet pas kuptimit të shambër e që kemi seru edhe në desë të kaluar, edhe në fillim të këti desi, ti kuptojmë mesajet dhe ti jetësojmë ato njët e përdishme e që dison nga këtu jetësimi i solim edhe në këtë një gjerat. E në vazhdim të jetëve, pas taj Allah Gjellera thëtë, dhe mëhon, lillë dhine së të gjabu li rabbihim ul husna. Ata të sëtë ju përgjegjin Allahot, aty ju të kanë shkullim e i mirë. O lillë dhine lemi së të gjibu, lehu, lehu enne lehu ma fil ardhë i gjemian, wa mith lehu ma hu leftada u bih, u laike lehu mësu ul hisab, wa ma uahum gjehennemu, wa bi isel mihat. Ata që ju përgjegjin Allahot, ju të kanë shkullim e i mirë. Ata që nuk e përgjigjen, Allahu Gjellë Gjellë Hu. Ata do të vijë një koqë, krejt që ka kam i ftyrë tokës me dhonë, për me marë që mësimi që sot e dhamë, s'ka mësimi e paguafën. Kërë mësimi është i shtrajtë, o vëzni. Këta shemë një shtrajtë, sot do këtë i liri me marë, ka lajshëm i marë, po ka marë një kokë kër njerëzit ka me dashë me pagu, krejt që kam i tokë, ari, argjend dhe pasuri. Veq edhe njerë më anë dunja me e marrë dhe është i shemblë, s'ka me pasë mundësi. Këtë Allah është rajtë o shumë, së ne pagun. Shemblë është i shrajtë. Andaj vlerësën e kështu apëtëm. Dhe Allah o thotë se treguësi i kuptimit dhe jetësimit vazhdo në jetët dhvim. Apo përgjigjësh, apo nuk po përgjigjësh. Apo reagon karshi këtë mësimi, apo nuk po reagon karshi këtë mësimi. E që kjo është e që do të vazhdojmë në deshë në ashëm. Dhe pas të rajetëve, Allah u vazhdojmë të numëran cilësit dhe virtytet e atyre që e kuptuan shambullin, e vlerësuan dhe jetësuan, kush jenë këta? Dhe të mësojmë, insha Allah, në takimet e ardhshme. Përson dhe me kaqë, Zotë i shpërleftë, Zotë i ndroftë, Allah në mëzojmë që ti kuptojmë këta shambull, ti jetësojmë këta shambull, dhe ti vlerësojmë këta shambull, vlerësimi cili mbush zemra dashni për Allahun, bindjet e dhe bindjen vërtetën dhe stabilitet në këtë rrugë deri në takimin me Zotin ton. Zotë i shpëlejt, o sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, të selamun katheeran.